söyle yüreğim. Güneş. Un polar con. No tú te sientes ni acá. ¿Por qué hoy estás tan vos, mi espíritu? ¿Por qué estás andin? ¿Por tú que hoy ya es duro para te ver por te agir? ¿No rego? ¿Por dar a firada estás prandeye? ¿Ahí estás me tú? ¿Qué es de juicio? Unë jam gjithmonë me të. Unë do të dua në çdo mënyrë ty. Dhe gjatë gjithë kohës. Mirë. Nuk do t'le kur vetëm ty. Unë t'a kam bërë premtim ty këta. Unë do t'jem gjithmonë me ty. Më duhet vetëm pak kohë. Vetëm për pak kohë. Qetësohu bja ime. Qetësohu të lutem, do të kthehet për sa kohë ti këtu do ta shohësh. Oh.
Elif Madacı o kamarda kutu pırtı kırkı var falya. Nuk mund të fle, dhe nuk mund të bëj asgjë, nuk e di se si arrita deri këtu. Kam humbur veten komplet, jam i humbur. Ikë nga këtu Firat. Nuk dua ta dëgjoj, as nuk dua të dëgjoj se çfarë ke për të thënë. Dhe gjë në regu, nuk do them asgjë, nuk do them asa dhe një fjallë. Do të dëgjoj vetëm ty, thuaj çfarë të duash, thuaj që më urren, thuaj që nuk më do më në jetën tënde, thjesht më thuaj diçka, të lutem, vetëm thuaj. Vërtet do të thuash asgjë? E çfarë do të them? Çfarë po pret që të them? Shiko këtë fotografi. Unë nuk jam më kjo grua. Ti nuk je më kjo njeri. Shiko se çfarë ta ke bërë. Shiko? Ti nuk mund të bësh asgjë apo jo? Nuk mund të marr frymun. Shiko e mirë këtë. Shiko e këtë shtëpi. Çfarë na bëre neve? Nuk kam më një gjë të tillë si ne. A ka gjynesh? Në shkatërove neve. Një që kjo nga bërë top top. Në shërojë të dëgjohë e zërin tim? Si gudzon, ha? Si gudzon të vish në derën time dhe të më kujtosh atë që bëre. Unë të zimu. Si mund të dua për sëri? Si dashurin që kisha për ty. Më morë besimin tim. Ti më morë gjithë qka. Si mund të vazhdoj me jetën tani? Më trego mua, si të vazhdoj unë të jetoj? Si, pasi më bële ti mua këtë? Unë kur nuk kam fjallë. Për unë të dua shumë. Dhe do të vazhdoj të dua për gjithmonë. Mos më duaj. Mua mos më dashuro kështu. Tani dili nga shtëpia ime. Nëse do mbësh nder për herë të fundit mua. Dili nga jeta ime. Nga zemra. Dhe shtëpia ime. Thank you.
Yaprağım, kim uşağı buraya çımdır? Buraya hakanet. Güneş, ayo jvetem një pedë, dhe nuk ka akoma një emër. Do shta do t'i vështi një emër, në rregull? Güneş, ja, yıldız, do shëshon të shuash yıldız. Gatuar ushqim të shishëm për ju. I mitë shpirt, i kam gatuar të gjitha pa erëzën që të hashe dhe tia, e dingë të? E a kaloni brenda. I dhe ashtë motrës e lift një qeles, harua të tregoj. Ajo në bërit një surprizë. Baba, ka edhe qofte? Ti duhet të shohësh edhe ëmbëlsirë aty me shpirt. Unë i bëra të gjitha për ty. Ura! Ymyt, hajde shko laj duar dhe ndëroj rrobat mirë. Çfarë mendon si duke bërë? A sinon? Si hyre në shtëpinë time? Unë kam gatuar ushqim për ju. Edhe ma di e ngroha supën sepse u vënua, tu ndo të shkoj të asilë. Të pyeta si ke hyrë në shtëpi. Si në, po më lëndon, pra. Të pyeta si hyrë në shtëpin time. Ashtu, unë
Ishte pak e vështirë, por hyra nga dretarja. Nuk më ke dhënë një çelës. Elif, mjaft. Sinan? Sinan, prit, çfarë po bën? Çfarë do të thuash Elifit? Ha? A do të thuash Elifit të ka gatuar kaq shumë ushqime dhe ti e ke nxjerrë jashtë nga dera? Kjo është e fundit për ty. Nëse e bën edhe një herë do e thras policinë. Sinan, të lutem. Sinan, nuk e shesa shumë të dua unë ty. Nuk e kupton dot se nuk dua të ta humbas Sinan. Të lutem. Nuk ta kisha për, po të mos isha i detyruar, të lutem Sinan, lutem. Të lutem, shumë e vetmuar. Unë kam shumë nevoj për ty, të lutem mos më le vetëm. Unë shumë të dua ty, Sinan, të lutem më fal mua. Sinan! Shko, për ndryshe duhet telefonoj polici. Shko, largo Elif. Motra Elif? Baba? Kush motra Elif? Ne duhet të anim. Motra Elif kishte një gjë për të bërë. Ajo duhet të largohej urgjentisht. Dhe ajo të kërkoj falje për këtë. Por ajo të vijë përsëri, apo jo? Thuaj të sjellë edhe Gëneshin në rrit tjetër, mirë? Ja këtu. Frat, mirë se erdhe. Eja brënda. E ullo, a dëshiron të përshë? Sude, nuk jam këtu për të biseduar, thjesht duhet që ti të bësh diçka për mua. Sigurisht, qëfar dëshë ti dëshiron? Shiko, diçka ka ndodhur mesesh. Mirë, por ka qenë vetëm i gabim. Dhe sigurisht atë gabim e bëm bashkë. Kjo është arsye pse ne të dy duhet që të paguajmë tani për të. Çfarë do të thuash do të paguajmë për të? Nuk e kuptoj asgjë. Që sot e të tje, s'mund të punojmë më bashkë tude. Çfarë po përpiqesh të thuash, frat? A nuk duhet të vijmë në kompani apo çfarë? Jo vetëm në kompani. Por edhe duhet që të largohesh. E jo, të lutem mos. Shiko, ti edhe unë... Dëgjo, nuk ka ne. Dhe nuk do të ketë asnjëherë, dakord? E di që ndoshta Elifi nuk do të më falë për pjesën tjetër të jetës saj, por unë nuk mund të jetoj kështu. Sa herë të hasim, sa herë që të takohemi. Sa herë të të shoh, do të kujtoj vetëm këtë gabim. Dhe kjo s'është gjë e mirë. Do të kujtoj atë që kam humbur. Unë nuk mund të jetoj kështu. Largohu nga ky qytet, të lutem shumë. Frat, të lutem. Sude ama do? Të dua shumë, frat, të dua shumë. Ma dje më shumë se vetë vetja. Të lutem, mos më detyro. Të lutem. Atëherë largohu për mua. Të lutem. Frat? Vajza ime bukur, ti nuk e ngrën asnjë kafshat në darkë. A është e mundur kështu, ha? Gjyne e shpirt, shiko ta bërë atostin të në preferuar, po si kur të hash pak. Atëherë, çfarë do të bëjmë? Ha?
Ti the se kishte një tort, apo jo, me ves? Po, kam bërë një tort shumë të madhe, të të pëlqej shumë, më njerë do e s'jel. Po, po. Lënë një besën ti me të bukur të haj tort në vend të darkës. Qëfar bisedua me ty, ha? Qëfar të thash unë ty? A nuk të thash përsa ko je këtu? Elifi nuk do të lërë, apo jo? Do të shohë sa dhe jo do të hyjë shumë shpet nga kjo derë. Qëfar ndodhe? Këpë e preti sërish? Të jam e sigur që nuk po më pret mua, thashtë. Vajzë, qëfar nuk shkon me ty, ha? Qëfar ka që nuk shkon me mua? Hajde të lajmë pak fëtyrën. Do të më të rëgosh se qëfar ndodhi. Gënesh mbi dhe dire mbi. E bukura ime? Edhe fshiti këto lotët e bukura. Nuk do të lë kurrë ty. Ashtë, ha? E bërë gjën e dohër, bi të lumëtë. Shiko, e shi sa e lumëtër është ajo? Unë e bërë akte për gjëneshin, zonja e tenë. Ashtu që ofë, nësja i me bukur, me rëndësi erdhe. Oh, torta po vjen.
Kush do i shuaj qirin të shohim tani? Hajde, kemi shumë ditë të bukura për të festuar. Bravo! Bëllë një gojën! Ashni, tashma, ashni! Bëllë një! Të lumë shënduar, zonja Mehves. A e falenderove? Hajde, nuk do e ham tortën tani. Bravo! Të valzojmë bashk? Oh, shpirtim, shpirtim, sa e bukur është. Një tort. Do t'jetë shumë e mirë, edi. Elif. Ti e di sepse jam kthyer këtu. Të paktën, ti je këtu, dhe kjo më mjafton. Po, erdha. Nuk do të më shohësh, nuk do të më dëgjosh. Sikur nuk kam ekzistuar kur. Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız. Belki şimdi geceler hep sabahsız. Mutlaka yine doğar güneş. Boşluktayım paramparça. Kaybolmuşum ben araftayım. İhanetin kavgasındayım. Çıkmazların ortasındayım. Güneşi nerede? Unutup da affeder miyim? Yeni bir kader çizer miyim? Bu acının nerede merhemi? Söyle yüreğim. La ra ri ra ri ra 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 ra. La ra ri ra ri ra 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 ra. La ra ri ra ri ra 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 ra. La ra ri ra ri ra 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 ra. La ra ri ra ri ra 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 ra. La ra ri ra ri ra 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 ra. La ra ri ra ra. Maalesef bir hayli zor hayat bu.
yaşım, umudumuz yok mu? İyileşir tüm yaralar yaşıyorsak. Buz gelir karanlıklar, bütün dertler. Bir küçük gün ışığı yeter. Boşluktayım paramparça, kaybolmuşum ben araftayım, ihanetin kavgasındayım, çıkmazların ortasındayım. Güneşi nerede, unutup da affeder miyim, yeni bir kader çizer miyim, bu acının nerede merhemi, söyle yüreğim. Bu acının nerede merhemi, söyle yüreğim. Më falë, unë mendova se u largove. Nuk e gjitha do të pelerinën time, por... Elif, mund të bësh çfarë të duash. Kjo është shtëpia jote. Mos u sill si e huaj. Ne edhe ashtu jemi. Dy të huaj. Je tensionuar? O, zot, po pak. Erdi. Përshëndetje, të dashurit e mi! Nëna ime, mirë se erdhe! Djali! O, sa më ke munguar! E përdor akoma të njëjtin parfum? O, është i njëjti! Shiko, kjo është një dhuratë nga Peruja. Lëngji 300 ekstrakteve të veçanta bimore janë aty. Tani këtë do e përdorësh. Mirë. Qërjeti. Pra, ti e gre e mrekullueshme që po përpiqet të mbyll zogun tënd në kafaz, a? A, po, unë jam. Mirë se erdhët. Oh! Oh, çfarë re mirë, sa re këndshme si sapuni. Nëse mendon se të kam harruar, e ke gabim. Shiko, kjo këto u formua në zemrën e një ylli miliona vjet larg nesh, fajsa ime. Pastaj, një shaman e mori këtë, e mblodhi nga mali në të cilin ra, dhe tani pikërisht është në qafën tënde. Për përjetësin, jetën dhe për dëshurin.
Shumë e bukur duket. Por është pak e rënd, gurët janë vërtet pak të rënd. Shumë faleminderit, zonja Mine. Më thuaj Minishe, dashur. Më thirë Minish. Minish, Minish, ha? Dhe të ule mi atë rënd, të lutëm. Hajde, hajde, Min. Nuk është ka që bukur jetë ime. Do të pijmë qaj. Babaj do të rastarim, se nuk deshe që të takuashim në aeroport nën, u lodhe dhe riktu. Në aeroplan takova shumë fëmijë të rinë dhe të mirë. Ata më sollën mua këtu. Dhe ishte kaq bukur. Bëm një turn të vogël në Stamboll duke kënduar gjithë rrugës. Më ftuan mua, do shkojmë bashkë të gjithë, ju prezantoj. Në rregull, mundet. Ku është babai yt? Babai thua? Babai nuk është këtu, ai është i zënë me teatrin dhe gjërat. E dinë, ai është shumë i zënë. Njësoj si zakonisht, do me thënë. Ashtu, ku janë valizhet e tua, më thuaj? Alper, Alper! Kur më ke parë ti mua të mbaj ndonjëherë valizhe? Ke të drejtë, kur? Kudo që shkoj dhe çfarë do që kaloj, unë të gjitha i lë pas. Sepse gjithçka që më nevojitet, është këtu. Me qëra fjallë nën, më duhet të them diçka, të lutem më dëgjo. Ti mua, porositëm një çaj kombucha. Kombucha? Kombucha, porositë. A bëjnë kombucha këtu? Lulja, folja. Shëqërojt me dy gjëra. Njëra është bukuria, tjetra është dashuria. Vërtet. Ose mund t'i ketë të dyja. Ashtu si ti. Kush është në radhë? Zonja Mehtap, është hera e parë që e vjen këtu, zotri Sinan. Në rregull, dërgoj brenda. Mirë, zotri Sinan. Urdhëroni. Mirë se erdhët. Elif? Sinan. A çfarë bën ti këtu? Sinan, të lutem më dëgjo. Të lutem dil jashtë. Sinan, të lutem. Po të lutem le të flasim një herë vetëm. Më dëgjo. E di unë të ndoq aty. Por unë nuk doja të ta shqetësoja. Dhe i myti nuk më ka parë mua, pse nuk vjen në kopsht. Të mos më shohësh mua. Pikërisht ashtu. Kjo më nervozon edhe më shumë, ta dish. Sinan, e po çfarë të ndodh me mua? A nuk më shes se sa e shkatruar jam unë, nuk më shes? Isha zgjuar gjithë natën, nuk po mund të flet dot. Unë mendoj për ty gjatë gjithë kohës. Ku do të shkoj të shoh ty? Unë nuk e kuptoj. A nuk të ka marrë malli as pak për mua? Nuk më ke dashur fare? Elif. Unë edhe ty të ka marrë malli për mua. E di atë. Shikon, do të divorcohem së shpejti, kam vetë shumë pak. Do të ribashkohem me lirin time së shpejti, Sinan. Atëherë ne. Çështja e zonjës me këtaf mbaroj. Mund të dërgoni pacient tjetër. So